stafi Radio Televizyonu Talpse'ye kishte një tur një udhëtim komplet ndrysh. Rrugë të ngushta, fshatrat e vegjël dhe destinacioni ishte një kamp i veçantë. Kampi i Opfakosit, shoqat e cila merret vetëm me fëmijë me nevoja të veçanta. Dhe për këtë arsye, udhëtimi i on ishte i veçantë. Këtu siç po shihni, jemi në oborin e kampit të Opfakosit. Kampit të fëmijëve me nevoja të veçanta. Kamerat tona gjenden pikërisht te prindërit dhe fëmijët me nevoja të veçanta. U pritën ngrohtësisht. Arsyeja e kësaj ngrohtësie ishin këta fëmijë të veçantë. Stafi Radio Televizionit Talpseje vizitoj edhe objektin në brendshëm. Sallën e ushqimeve, e cila kishte hapësirë jo ashtë mjaftueshme. Pastaj nisemi drejt kuzhinës. Siç duket teleshikuesve dashur, kuzhina pjesërisht plotëson kushtet e fëmijëve me nevoja të veçanta. Këtu jemi edhe të dhomat e gjumit, dhe dhomat e gjumit të kompletuara, me shtretër të ri, jorgan të ri, dhe kushtet fenomenale. Stafi jonë përcilëshet nga Bedru Shoti, antare kryesisë shoqatës Opfakos, dhe disa antarë të tjerë të Opfakosit. Ta ndjekim Bedrushin se çfarë do të thotë për teleshikuesit tanë. Ky donacion për 50 persona me flenç, jorgona, jostek, në vllaka komplet, janë donacion të fshatit Ratkoc. Prej Azem Morinës. Makinat e lamës edhe makina e enjes prej Azem Morinës. Ndërsa për gërpejën kuzhinë prej Hakim Morinës, vllaut Azemit. Që këtë donacion i sodit, që ke marrë këtu, është ndime Dërvish Morinës, me 100 euro, e mikut Zenelit, Kaçanikut, me 50 euro, edhe Afrim Morinës, nga Ratkovci, me 50 euro. Do të thotë që ke sodit 200 euro. Materiali komplet që ka duhet me flenjtë fëmit me aftësit kufizume, për 50 persona e kemi komplet. Jostek, jorgona, qashapa. Edhe, do të thotë nuk i kemë përdorë gjitha, kemi akoma pa përdorën material. Ky është Zenel Krasniqi, i cili nuk ka person me aftësit kufizume fare, po është shumë i dashur në këtë drejtim me nëndimu neve. Udhëtar në fjallë. Mund. Kjo është Izer Belegu nga Peja. Kjo është përgjec i kompit. Prind i fëmijës me aftësit kufizume. Kjo e mirë mban këtë kamp
e rregullon, e run, e respekton, e nderon, edhe e hirshon. Izer Belegu. Pasi që të gjuam Bedro Shotin, antari kryesisë o Fakosit, ne dhe gjuam dhe disa biseda knatësi dhe paknatësi të kryesisë o Fakosit për këtë qender. Ti dhe gjojmë. Na jena të mundu me bëma të mjenë, me kryu mundësi më të mjenë, po për shkak të kushteve, që na nuk muna mi më rri këtë kapacitet, prej në qëndetëve, e kemë prunë 50. Na për sistemimin e 50 personëve kemi mjaftë të benë. Ko? Me kuzhinë, me salë të ushqimit, me dhoma të fjeqjes për 50 persona, ma të e për nuk kemi. Duhet të dhe qdo komunë mi marë përgjësin e vetë për këta thmi. Momentalisht, komune e PES për çdo rast kryetorin ka ngo. Ka ndimu me shtrate, me tonat, qa ka nevoje, ushqimin, kriti, bon. Po duhet edhe komune e Prishtines, komune e Raovecit, Prizreni ton, me mendu për këta thmi, nuk bon vetëm një komunë për krejt me mendu. Prit jon të interesu, jon të interesu mi për thmit, edhe thmit jon të knaqë, mësar vinë knaqën. E mundësisht ndër 5-9 thmija nuk bërë me arë këtu. Ja blenë të cekët, kryetari i komunës Raubecit, Smajna Tibi, i cili nga ka mundësu ultimin për këtë pushim të sotit. Dy ditor apo tre ditor. I cili nga ka bënd një mjetë transportit për vëtë persona në rrasë këtu. Edhe ato për në ndërojmë. Dhe shpresojmë që edhe në tarë në rrëpë nga jepë prapë. Prapë, do të nga jepë. Po mi më shmeni edhe mi edhe në dhurohtë shqyqatë, se s'kejtë e halë ma mirë. Duhet me cekë se kushtet janë shumë minimale. Kushtet gati më shme thamë që nuk ka kushtet për me fetë. Qashtë. Në banjet nuk janë përderushme. Duhet shumë investime shumë forta. Duhet qdo kërë në investime shumë forta. Për shemëll vitin e kalunë, këtu sot tash një vetë kur kemi qenë, ka përmëtu kretari PS e kanë nërgëllu. Ne banjo halosës bëku gjonë. Këfuri të karabinjerët kanë përmëtu edhe ata. Jonza e minë dhe kanë përmëtu drejtojshës të Fakosit. Që përse në kështë rajtë së dhejmë, sot halosë bëku gjonë. Dhe së përmëtu me. Jena të orë me dhima veteranë, që shtu dhe internatorët vëtë të shkajkemi, fshatë e tonë të jemi dhashti, që i ka cekë. Ne këshim vendosër që të marim opinionit edhe të dy personave të tjerë. Njëri bab i një femijeve me nevoja me aftësitë kufizuara dhe kontributdhënësë kryesor në këtë kamp. Për mos ta zgjatur ne më shumë, ta dëgjojmë intervistën e zotëriut. Qum Naser Idrizi. Jem nga Prishtina, si iniciativë ke marrën me tre vetë, me tre persona së pari. Këtë iniciativë të ndërtojmë, të bëjmë kampin e njerëzë me thmi, me aftësi të kufizuar, pa marrë parasysh moshës, gjinisë, verba, pa marrë parasysh cilën, e ke marrë si iniciativë të ndërtojmë këtë kamp. Së pari kem dalën, kem lypë në shkrimet në përlaqë, kem taku kryetarin Meta, ku ne kam mundësu, e ka marrë në shkrimi në përlaqë dhe ne e ka dhonë pëlqimi lagja. Pas të kemi ku në të kryetari komunës 5, ne e ka në leju, i cili ka qenë krejtësisht më së thëmi rënun përveç mbulohet që ka pasën. Kemë marrë si iniciativë me punu punë vullnetare, kemë bo disa lutje, kemë bo disa ankesa, kemë bo disa në për firmat të ndryshme, si për shemën të Ramiz Kelmendi, Bexhet Pacolli, të cilit nuk kanë këthuj. Askur fare përgjigje, e falenderoj komunën e PES e cila nga kanë dimu, me shtretër dhe me shkollën që nga i ka dhonën, tjetër një komunë e komunës Suarekës, me ngjyra që nga kanë dimu, për ndryshe premtimi e kemë pas, ga gjithë thaunët, a vëndet s'ka pas asë njerit nga ndimoj. Te Bexhet Pacolli, kur fare përgjigje që nga ka këthuj.
as pozitive apos negative, e vetmja është ambasada Gjermane, i cilë në kanë dimu me 8 euro. Kjo punë që i kemë kryë vetë vullnetarë, pi 15.2017, me 3 persona që cilë kanë qenë aktiv, Aziz Nishori në djerin Kavdek, Izer Belegu dhe Nasri Drizi. Ndërko, kanë ardhen në dim për gjithaunve, pasasërisht ka ardhen për Ravecit, për Mitrovicë normalit, se dëmës kërë kemë borë dhe thojnë, për Soreki kemë pasën në dima shumë. Përveç kësaj, thash ma herët që ambasada Gjermane në kanë dimu me të të mero me material punën, vëllënëtare kemë bo vetë, me 3 persona, kanë ardhen dimes, e falenderoj komu e aktivistët e Suarenkës, të cilët nuk kanë pas asnjë fëmijë të me aftësi të kuvizuar, por mirë vullnetare, kanë ardhur na kanë ndihmuar si natën, si ditën, kur kemi pas nevojë. Kemi pas ndihmë edhe për Mitrovicë, kemi pas ndihmë për Prizrenin, për Kamosin. Mirë, por posaçërisht ndihmën më të madhe kemi pasën në Treçë, kemi pasën, kemi marrë punë vullnetare me këtë punë për Ravecit, në krye me Zenelin. Mirë po, e falenderoj shumë se kështë ka pas me fëmijë me cilë kuvesun, po vetëm me punë me vullnetin e vetë. Ka gjithë njerës të nga kanë dimu donator. Me një levatrice tenve, me jërgone, me astaka, me tashtë më the, kryesisht punën që ka kushtu afa 27 mjero, që ne ka lipë një firme e kuj që ta puni 27 mjero në 3 vetë, po kuptohet me ndim të këtyne tjerve, e kem krye për 2017-ës të 26 qëshorë 2021, ku dhe është po hapja. Premtimi e kem pas, si përka komune 5, si përka gjithë thaunësh, mirë po ndima asë të një hësë kënë ardhë. Ata që këna afrojnë, i falendrojmë, jena në të në kur të ndimojmë këse ratëse. Ajë që ndimojmë këse ratëse, i ndimojmë popëlit, i ndimojmë kombit. Ju falenderit me keqardhe për aty një që nga kanë ndimu, duke shqyësuar që do të nga ndimujnë. Ju falenderit, ju përshëndet gjithat mirat. I falenderit aty një që nga ndimu, për sasërisht ambasadën në Gjermani, një fabrikë në gjyra në Suarek, më falë se nuk përja di emnin, e falenderit edhe aty një që nga kanë ndimu, se edhe do, me siguri do të hasën e mirë kuptim, edhe në tarmën do të nga ndimujnë. Gjithat mirat për të miru pashin për gëzime, Nasri Drizi nga Prishtina, Lagja Vatanikut. Ndërsa të personaliteti i fundit, do të ndalën pak më shumë. Një njëri human. Prind i cili nuk ka asë një femi me nevojat e veçanta. Por me vullnet të veçant, të plot dhe të pashoqë. Kontributënsë në kamp dhe organizime të tjera të fëmijëve me nevoja të veçanta. Njëri me zemër të madhe. Ta ndjekim Zenel Krasniqi. Kontributi jam është kontributi fizik, për shembull, me shpenzimet e mia, pa i kërku kërku në kërgjo, ko mordë, kemi punu, ka njovë, me kolegë, zakonisht me Nasirin, për shembull, më shumë ti, i zjeri ka qenë këtu. Edhe angazhimi im ka qenë më shumë ti të i komuniku me njerës të i thonë se unë përpunoj që tu për mirë dhe me si të sende, kujna kur parë që kom lipë vësë vetë njerës të lejmërojnë, ata që kanë zemën e modhe, që më thanë e minë vetën mirë kërë ndimojnë të konë. Kampi për shumë të kushtet, asë minimali nuk i ka, banje nuk ka, të cilat janë premtu një banje nga kryetari i PS, me prezencën në gjithë në pjesëmarrësve të udhësisë OEQ-së së Fakosit, edhe nga karabinierët italian që është nëntu te Njom Zajmini, kryetore tash ose drejtoresha e shoqatës. Unë nuk po shoh që është bën ai. Në punë nuk ka filluar kur gjë. Inshallah i mbajnë çato premtime. Kështu që po presim. Kom kishim me falendëruar në këtë rast për gjithë kontributin që e kanë dhënë për këtë kamp. Po, si që tha dhe Nasiri, si që e ke për shemë, kryetarin e komunës 5, fshatin këtu,
fshatin që e kanë dhënë kontributin, që e kanë lëshu tokën, që e kanë lënë pëlqimin. Fshati i ri ka Allogës, shkollë ka qenë kjo, mendimin e këtu ne kemi filluar me punë. Do të thënë, i falenderoj këta, i falenderoj bashkëfetarët e mi fshatit Ratkovsit që kanë ndihmuar si këçi ka dhe më lart, për shembull. Për shembull Laza Morina ka dhënë 1200 franga, ke Morina vllajit tin ai ka dhënë në Zvicër janë të dytë, i ka dhënë 400 franga, Dervish Morina është në Gjermani, ka dhënë 100 franga. Rastisht ka qëllu një miku im nga fshati Durrës Kaçanikut. Viktor Zenuna i ka dhënë me 50 franga. Edhe dje, po më duket, pardje, ka kontribu Afrim Morina në Zvicër, posaçërisht, me 50 franga. Kisha apelu të gjithë bashkadhetarët të cilët janë vullnetit mirë, me ndimu këtë kategori, sepse këta janë një kategori që nuk munden me punu, kur gjo janë vespin presin prej të tjerve, që shteti i ka qitë në harres, nuk mirët me ta. Pres edhe besoj që ka me pas shumë kontribute, shumë dhima, ka me shumë njerëz në mjështë të minë, në përbot, në për Evropë që përnujnë, njerëz të mirë, edhe që pres më bo mirë. Edhe menoj, dashta me shtu, që deset jam shnosh, edhe menoj, mirë me shnet edhe mujmi me i graha tjerit, ka me ardhë, ka me kontribu ati ku ka nevoj, ati jam. Pa beneficione, pa pages, pa kërgjën. Pas gjithë aktiviteteve ditore, siguri që nuk mungoj asë ushqimi. Ushtrua një darë solemne, e përgatitur po nga vetë prindrit dhe e servir nga ta. Kishte aktivitete të ndryshme, lojra të ndryshme, të dashur të rishikues, dhe këtu dita mbyllet të ndrysh, me këngë, vale dhe hare.